Përmendet djeshme vllai Math organizoi një fest beqarie për Luiz Ellen ku këngëtarët i dërguan disa striptiste, të cilat dhuruan performanca goxha sensuale. Gjatë festës Kristi u pa duke flirtuar me njërin prej tyre, teksa dëgërcyen me lëvizje goxha provokuese dhe në një çast Kristi dhe balerina u puthën në buzë. Madje pasi përfundoi festa, Kristi la edhe një takim me vajzën në fjalë pasi të mbaroi spektakli. Luizi pas festës së beqarisë nisi të ngasmonte Kristin duke i bërë pyetje për balerinën. Ai po i tregonte Deas dhe Efi të gjithë bisedën që Kristi pati me balerinën. Kristi e pyeti sa vite ke që punon. Ka kohë, i tha ajo. E bën me qefe pyeti ky? Po e bëj baletër, s'është ndonjë gjë, i tha ajo. Vin goca, vin çuna, vazhdoi ajo. Ashtu o, vin çuna, i tha Kristi. Atje vin çuna, po çuna s'keni parë si këtu, i tha. Pyetja më palidhi që i bëri Kristi ishte si ndiheni në shtëpinë e Big Brother, tregoi Luizi. Ishbanori e Big Brother VIP Teatri Foni ka bërë një deklaratë fort. Ajo ka akuzuar Keren se ka kërcënuar me jetë bashkë me burrin e tezës, i cili si pas saj punon në ministri. Të dera e topit më kanë kërcënuar, Kera me burrin e tezës, kunatin e saj, a familjarin dhe më tha se do të të vras, si e kështu dhe i e ashtu. Është punoj as ministria i tjetri, më thanë që është burri tezës së saj. I thash thjesht që hajde por ai, ku njerëzit janë shumë ndryshe mbra paskene. Kera nuk thot asgjë para kamerave, por kur fiken, çfarë nuk thot, shane të tjera. Kam folur me produksionin, me Keren jo. Ajo nuk uftua në një prime për kësaj gjëje. Ma than ta bëja publike, tha Tea. Lidhur me këtë akuzë, foli dhe Kera, e cila ishte ftuar pas saj në emision. Ajo e mohoi me vendosmëri, duke thënë se shumë personazhe gënjejnë për vëmendje. Nuk është e vërtet, prodhojnë shumë lajme. Ka dhe shumë personazhe që nuk dinë se çfarë po bëjnë. Ndoshta për vëmendje, por nuk e kam kërcënuar kurrë. Është shumë e shëmtuar kjo që ka thënë. Vëllai i Madh ka organizuar një festë beqarie për Luiz Ellen, ku në shtëpi i kanë futur disa striptiste. Por jo vetëm kaq, pasi në Big Brother VIP rihynë edhe disa nga ish-banorët djem. Këngëtari një orë ka shijuar shumë festën e tij të beqarisë, por her pas here nuk harronte të kujtonte dhe partnerin e tij Kiara Titon. Ai teksa po kërcente kthej nga kamera dhe thërriste emrin e saj, si dhe i shprehte dashurinë. Nga ana tjetër, duke se striptistët i kanë shkaktuar një siklet Luizit, pasi në një moment dëgjohet teksa i thon Lorencit: "Ti je me jeansë, por unë jam me tuta." Në atë moment Luizi kishte pranë një vajzë që po bën televizje mjaft sensuale dhe provokuese. Sikurse është bërë me dije, mbrëmjen e nesërme në finalen e Big Brother VIP, Luizi dhe Kiara do të kurorëzojnë në martesë lidhjen e tyre. Në një intervistë për Fan Club, Kiara zbuloi të martën se tezja e saj do të jetë dëshmitare dhe tha se kishte provuar disa fustane. "Kam thënë që dua një fustan të gjatë, por kam ndryshuar mendim. Ndoshta do të vi me diçka tjetër", deklaroi Kiara. Ndërkohë në rrjetet sociale është zbuluar edhe vendi se ku do të mbahet ceremonia e celebrimit.